Shumë të kjo inovativ. Po, me qëta ka nevoj për ministri me pasë këtë fushët, kër kemi aqashtë një... Masë pori, ka nevoj mu ditë a ka kunder kandidat Abdi Xhiku në zgjedhjet e mërëndshme, mandej jam rrinë mu bo kërë minister, mandej jam rrinë me e themeluat ministri. Apo fajtu është me këtë rrëndë logike. Po, zgara në lidhën demokratike të Kosovës ka qenë gjithmonë demokratike. Mund me pas kandidat. Po, ka qenë demokratike. Po, demokraci është të vajos dhe kandidat. Demokraci direkt. Do të thotë edhe këto zgjedhje, ku është e mirë me pas kundër kandidat, sepse keme pas edhe në nivel lokal në përqendra, edhe në nivel qendru. Kujan zgjedhjet visar? Zgjedhjet duhet mbahen si vjetë, kjo është viti i zgjedhjeve të mërëndshme, së shpeti po besojmë që do të shpadhen ato. Me verë skrynë, më zgabovshë është shtetë. Këtë studio ka deklaru Lutfi Aziri më shelën deri në gusht, ose këtë studi qka? Deri gusht duhet me u përfundu, do më dhoni tërë procesi i zgjedhjeve të mërëndshme, ku prej asaj do dalin pastaj strukturat në gjitha nivellet. Edhe deri në gusht dihet nëse dhe si përfundon gara e mërëndshme në LDK, gara me vetë vendosin, thashë dhe në fillim i ka një 2-3 fronte, i pari është gjykata kushtetuse, ku një legjë është kontestuar tashmë dhe një tjetër mund të përfundoj. I dyti ishte kjo në kuvend që ndodhi sot për shkak se e qartazi u po që ka pozicionim politik. Fillimisht të qeveris, më pas edhe të gjithë të tjerve, në raport me diçka që do duhet ishte problem i sistemit të drejtësis dhe i një ndërmarje publike, pa shka që u tha në mision që ajo ndërmarje publike shkakton efekt madhë zinxhiror edhe i kushton bugjetit Kosovës 10 miliona euro edhe gjepit të qytetarve përveç kësoj mënyrës indirekte edhe mënyrë direkte për shkak se luhatjet me çmim edhe me kvalitet furnizimit me rrym e ndikojnë për të qmërin ton. Po ashtu foljëm për një telashit madhe që komunat e kanë, jo këto të LDK-s, po krejt tjera, atë dhepse këto të LDK-s i kanë harxhu investimet kapitale ma pak. Në raport me Ministrinë e Financave, çështje që mund marë përgjigje shpejt, mirë po çështje cilëm të të vazhdojmë, ta ndjekim dhe ta mbulojmë njësi që këtë me keke.